gjithë mirë se erdhët në studio. Kënaqësi. Tani zoti spa krizë kjo apo do sa serioze është situata? E shikonim. Ju dini që kemi patur Covidin, gjithë shqiptarët e kanë mësuar mirë dhe në Covid kemi patur një rënje thellë ekonomike. Pas Covidit, në tremujorin e 2 të vitit, të këti viti, kemi patur një rritje të lartë ekonomike. Disa e kanë marë parasysh me triumfalizma, në fakt ishte thjesht një dalje nga gropa ku ishim zhytur. Por kjo dalje nga gropa, qoftë për Shqipërin, qoftë për globin, nën kupton disa vështirësi. Çfarë do thotë? Unë e kam shumë të thjeshtë sot, kur rifillon puna, të shkoj dhe të blej nëpër dyqane. E kam të vështirë që të jap të furnizoj makinën dhe të bëj gjitha ato aktivitetet të domosdoshme që kisha edhe më parë. Pra, kërkesa për mallra, shërbime, energji rritet më një herë. Por oferta nuk rritet më një në shpejtësi. Pra, të riaktivizosh impiantet, sidomos në industrinë së rëndë, nuk është aq e lehtë. Të rrisësh prodhimin nga ana OPEC, pra organizata e vendeve prodhues të petrolit, do të rritet në 6 muaj. Pra, oferta nuk rritet me ditën shpejtësi se kërkesa. Një që do të thotë se ndërkohë mund të kemi inflacion, mund të kemi rritje të çmimeve për një afat kohor 3 deri në 6 muaj. Pra nuk bëhet fjalë për një krizë afat mesme ose afat gjatë, bëhet fjalë për një rregullim kërkesë-ofertë që është shumë afat shkurtër. Për këtë arsye, asnjë kryeministër në botë nuk ka dalë, përveç njërit, për të deklaruar emergjenca. Sepse nuk ka emergjenca, ka thjesht luhatje të përkohshme në çmimet e tregut, të arsyetuara shumë mirë. Pastaj që këtu në mes mund të ketë spekulator, njerëz që përfitojnë nga dijet e tyre dhe nga luhatje e çmimit, absolutisht ka. Por luhatjet e çmimit që shkaktojnë ata janë për pak ditë ose javë. Ndërkohë që është e vërtet që në gjitha vendet, për shkak të ndryshimit të çmimeve të commodities, tonë anglezët, pra që bie lëndët e para të kuotuara në bursën ndërkombëtare, janë çmime që vendosen në mënyrë globale. Pra, ajo që është gruri, ajo që është energji elektrike dhe ajo që është fuqia naftës, vendosen në rang ndërkombëtar. Dhe ti nuk ke çfarë të bësh. Si çmim bazë, por kemi shumë çfarë të bëjmë, përsa i përket çmimit përfundimtar të tyre. Sepse në gjitha këto raste, një pjesë e mirë e çmimit përfundimtar kushtëzohet nga niveli i taksave që çdo vend ka. E çfarë duhet bërë në këtë rast këtu në arri? Çfarë duhet bërë? Po, për shembull, nëse marrim parasysh tre inputet më të rëndësishme për jetën e njerëzit, një është nafta, dy është gruri, tre është energji elektrike. Në të tre këto raste, po të shikoni çmimin që ka Shqipëria në raport me vendet e tjera të rajonit, ne kemi mesatarisht 30-40% më të larta. Për të treja nga këto, e kemi parë, është më e lartë edhe se Kosova dhe se Maqedonia, se kam shumë taksa në çmimin e naftës në Shqipëri. E pam për çmimin e naftës, në fakt, po të shikosh edhe çmimin e prodhimit të grurit në Shqipëri, pra për nëse flasim për grurin e prodhuar në Shqipëri, ai është rreth $270 për tonelat, ndërkohë që në Serbi dhe në Bosnjë është një kosto e prodhimit është $170, pra $100 më pak. Po pse e prodhojnë kaq? Sepse natyrisht këtu bëhet në momentet të caktuara, siç janë momentet qoftë të përkohshme të krizës, dalin në pa probleme të sistemit. Duhet të them, nëse Shqipëria ka pjesë ose copëza toke më të vogla për prodhim, atëherë kosto rritet. Nëse niveli i mekanizimit ushtrohet në hapësira më të vogla në raport me tokat më të mëdha të Vojvodinës ose të Posavinës, që është rajoni i Bosnjës së Veriut, dhe në ulësirën tonë perëndimore, tokat janë më të copëzuara, natyrisht të rriten ato që janë çmimet përfundimtare. Kjo është një element i tjetër dhe janë edhe inputet e inputeve, pra ato që janë, le të themi kështu, ilaçet që i përdoren tokës, që në Shqipëri kushtojnë më shumë në raport me vendet e tjera, sepse edhe në këtë rast monopolet nuk kanë lidhje vetëm me ato që janë produktet përfundimtare, por edhe me inputet parsore të produkteve. Kështu që është pak e komplikuar, siç e shikoni, por nga krau tjetër është shumë e thjeshtë, sepse nuk të regon kjo që veç asgjë tjetër, veç se nivelin e kapjes së sistemit dhe mungesën e konkurencës që kemi në vendin tonë, në raport me vendet e tjera që nuk po flas për Evropën perëndimore, por që janë vendet e rajonit. Kjo është vetëm një element. Dhe elementi tjetër pastaj ka lidhje me, le të themi kështu, një situatë ku nga një krah
me shumë me eufori flitet për një rritje ekonomike 18%, kur është thjesht një dalje nga gropa si shtam. Dhe nga krahu tjetër, nëse kemi rritje me 18%, pritet që të kemi edhe një rritje buxhetore, pra një të ardhur nga taksat me 18%. I bie që shteti nga këto parashtesë që ka, i ka gjitha mundësitë për të ulur taksat, apo jo, për sa i përket energjisë elektrike, për sa i përket naftës dhe për sa i përket importit të grurit. Aq më shumë që nëse kujtojmë 8 vjet përpara, një nga premtimet më të rëndësishme të Partisë Socialiste kur erdhi në pushtet ishte heqja e TVSH-s për sa i përket ose reduktimi i TVSH-s në masën 6% për produktet e shportës, së paku për sa i përket grurit, pra buka ose kafshata e gojës. Ndërkohë që këto gjëra nuk kanë ndodhur, biles çfarë ka ndodhur ka qenë një shtrëngtim edhe i mallrave të shportës, i cili ka qenë një shtrëngtim i barabartë me dy fishimin e inflacionit mesatar në Shqipëri për 5 vitet e fundit. Ju në mënyrë konkrete në këto momente, që jemi përpara kësaj krize afatshkurtër, nëse ju preferoni ta quajmë kështu, çfarë do të sugjeronit në mënyrë konkrete? Pra uljen e kësaj të vëshës në 6% apo edhe të tjera veprime që qeveria sipas jush duhet të ndërmarrë më njëherë? Atëre, masa duhet jenë po afatshkurtra, por duhet jenë të pranishme. Pra, një element në raport me tjertë është ulja e aksizave ose taksave që lidhen me karburantit. Doja të kujtoja që në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka studime shumë konkrete, që për çdo 100 darkë dollari që rritet çmimi, ata e dinë se sa do ulet rritje ekonomike e vendit të tyre. Gjë që do të thotë që nafta është edhe karburanti për rritjen ekonomike, sepse me një çmim të lartë naftës, shtrëngtojmë produktet, jo vetëm nafta, por edhe gjitha produktet e tjera, dhe në të njëjtën kohë ulet konsumi, ose nuk rritet konsumi. Nëse nuk rritet konsumi, nuk rritet produktiviteti, njerëzit nuk shkojnë në punë, dhe nuk kemi rritje ekonomike. Pra, duhet ulur taksat në mënyrë të tillë që të ulet edhe çmimi përfundimtar për sa i përket naftës dhe benzinës. Ndërsa për sa i përket, ju lutem, energjisë elektrike, në vendet të tjera të rajonit, jo vetëm në Europën Perëndimore, ata kanë çmime të ndryshme për të njëjtin kilovat energji, por të konsumuar nga individ të ndryshëm, ndërmarrje ose individ, nga individ që kanë të ardhurat të ndryshme, dhe nga individ që e konsumojnë ato në orë të ndryshme të ditës. Dua të them që një kilovat energji, një kilovat energji është, por çmimi ti ndryshon në Itali ose në Maltëzi në raport si me oravet. Po, çmimi importit të shohim në një tabelë se sa janë çmimet gjatë muajve të fundit. Fillimisht duhet të thënë që nga 1 janari deri në datën 10 tetor 2021 vlera e sasisë energjisë importuar është 99.12 milion euro, ndërsa sasia e energjisë krahasuar me një vit më parë që është vlerë me një çmim më të lirë është më e ulët. Ndërsa nëse do të kalojmë në tabelën e dytë, do të shohim se çmimi i importit të energjisë elektrike për periudhën janar-qershor ka qenë disi më i qëndrueshme, 50.5 euro për megawatt për orë. Ndërsa në korrik ky çmim është dyfishuar madje më shumë në 107.6 euro për megawatt për orë, në gusht 128.2 euro për megawatt për orë, ndërsa shtator 165 euro për megawatt për orë, ndërsa në fillim të tetorit ajo ka shkuar në mbi 219 euro për megawatt për orë. Pra, si që shikoni, kemi një katërfishim të çmimit në pak muaj. Unë nuk besoj se ky katërfishim do të mbahet në nivel konstant, sepse do të vriste rritjen ekonomike jo vetëm në Shqipërisë, por edhe gjitha vendeve të tjera. Pra, si që shikoni, luati është e lartë, por pikërisht sepse luati është e lartë, ashtu siç kemi rritje, do kemi një rënje të shpejtë. Prandaj kjo krizë është afatshkurtër. Sepse, siç është e pritshme, në tetor nëntor fillojnë shirat së paku për Shqipërinë dhe ja që u zgjidh problemi dhe ja që nuk kemi emergjencë. Ne kemi një kushtindje të madhe të energjisë që e prodhojmë vendin tonë me energji të përtëritshme. Pse duhet ta përjetojmë kaq shumë ne çfarë ndodh në tregjet ndërkombëtare? Sepse bëhet fjalë për cash management dhe jo për një krizë reale të energjisë. Ju treguat një çmim që ishte rreth 50 dollar nëse 50.5 euro për megawatt për orë. Okay. Për 6 milionin e parë të vitit. Ndërkohë që me sa më rezulton ose të ja shqiptare dhe keshi ka eksportuar energji me jo më shumë se 30 euro, jo 50. Pra
çmimi i eksportit ka qenë më i ulët nga çdo e tishte. Po më sa do të vinin në tregun shqiptar atë se ku ka importi ka qenë me çmime edhe më të larta në raport me bursën ndërkombëtare. Pra, kjo distancë, siç e shikoni, lë hije për dyshime. Pra, në këtë aspekt duhet të kemi kujdes sepse çfarë duhet bërë është një auditim edhe të tre ndërmarrjeve të mëdha shtetërore, se çfarë kanë bërë me shitjet dhe blerjet të energjisë elektrike. Konkretisht përse përket prodhimit keshit ose të sistemi transmetimit dhe OSHE-s së famshme. Tani, në gjashmërën e parë, ne kemi shitur energji më lirë dhe e kemi blerë më shtrejnë të pje? Sakt. Po pse nuk përdojmë energjin tonë, po e shesim më lirë dhe blerë më shtrejnë? Po sepse kur shet dhe blen, ka një kontraktim, apo jo? Dhe nga kontraktimi, del mundet të ketë abuzime. Kështu që dhe do doja të kujtoja që edhe përse përket viteve të kaluara, skandalet që kemi patur përse përket energjisë elektrike, jo shpeshherë në fakt të nëmizuara nga media, por këto skandale kanë patur lidhje me abuzime prej miliona e miliona eurosh në vlerë. Pra, dhe kur vjen momenti pastaj që ke realisht një problematik që ose nëse të përkohshme, gjendesh i pa përgatitur dhe ju kërkon shqiptarve të shtrëngojnë akoma më shumë ripin, ndërkohë kur nuk janë ata që duhet të shtrëngojnë ripin. Po zoti Spahu, edhe një pyetje sa i takon faktit që ju tha që kompani që operojnë në Shqipëri kanë shitur energjinë elektrike jashtë me rreth 30 euro për megawatt për orë. Sa doja kishin shitur shtetit shqiptar këtë? Mjefton ta shisnin edhe jashtë, por me çmimin e dur që ishte 50 megawatt për orë. Pra, dhe kjo gjë do të na jepte gjithë mundësinë që ato të kishin të gjithë rezervën monetare për të blerë energji. Dhe për mos të kërkuar, mos të dhënë alarmin, mos të kërkuar një rritje të çmimit, sepse në fakt, kjo gjë paralajmërohet, një rritje të çmimit të energjisë elektrike. Pra, është menaxhimi ekonomik që ka qenë i çalët, dhe a ka qenë i çalët për paftësi, apo ka qenë i çalët për arsye të tjera, për faj, unë nuk e di, por di të them që nëse ata që punojnë aty janë profesionistë, nuk mundet të jenë të paaftë. Çfarë duhet bërë në këtë situatë që jemi? Mendoni që duhet të ketë rishikim buxhetit? Krize energjetike. Unë besoj se shteti shqiptar, nëse është e vërtet kjo rritje ekonomike paralajmëruar, i ka të gjitha instrumentet buxhetore për të ndërhyrë. Dhe i ka të gjitha instrumentet buxhetore, të gjitha rezervat ekonomike për të bërë ballë rritjes së çmimit të energjisë elektrike. Edhe sepse çmimi i energjisë elektrike rregullohet, nuk është, domethënë, sidomos për konsumatorin përfundimtar, rregullohet nga një autoritet që është ERE. Dhe në të gjitha vendet e tjera është i tillë, pra nuk është i lënë në mëshirë të fatit ose në një çmim të lirë të tregut. Për një arsye shumë të thjeshtë, ofertuesit janë një ose janë të pakët, ndërkohë që konsumatorët janë të pafundëm. Dhe pikërisht sepse kemi çmime të rregulluara, duhet ulen me ekspertët e fushës dhe të shikojnë se si për 3 deri në 6 muaj ta akullsojnë, ta ngrinë, ta ngurtësojnë çmimin e energjisë elektrike. Edhe për t'i dhënë mundësi ekonomisë shqiptare të ringrihet, sepse boll kemi qenë të goditur qoftë nga tërmeti, qoftë nga pandemia. Dhe kjo gjë, për mendimin tim, nuk së paku deri në muajin tetor-nëntor, pra nga marsi deri në nëntor, të ardhurat e buxhetit shtetit shqiptar nuk mundet të themi që janë emergjencë, përkundrazi. Dhe pra i kanë shtetit shqiptar të gjitha ato mundësi ekonomike për të zvogëluar këtë impakt. Por çfarë shteti shqiptar duhet të rishikojë, dhe kjo një reformë thatmesme dhe afatgjatë, është të modernizoj veten. Pse? Sepse taksat në Shqipëri mblidhen mbi konsumin dhe rëndojnë mbi shtresën e mesme dhe të ulët. Nuk mblidhen mbi të ardhurat ose mbi pasuritë, të përdorura ose të papërdorura. Dhe si pasoj, gjithmonë kur kemi një situatë të tillë, një ose një rritje të çmimeve në bursën ndërkombëtare, përfundon që rritja dyfishohet ose trefishohet, sepse taksimi mbi konsumin do të thotë që taksohet 1% e çmimit përfundimtar. Por nëse rritet çmimi i karburantit, rriten aksizat ose TVSH-ja që është 1% e çmimit. Pra shteti fiton dyfish nga rritja e çmimit. Dhe në këtë aspekt, e njëjta gjë vlen edhe përse përket grurit, e njëjta gjë vlen edhe përse përket produkteve të tjera siç është energjia elektrike.
Pra, taksat mbi konsumit e rrisin edhe më shumë çmimin përfundimtar për xhepat e qytetarëve. Ju sugjeroni që të ketë paketa ekonomike nga shteti që të shpërndajë. Sugjeroj që të ketë paketa ekonomike për uljet e çmimit do përgjithësi, ose nëse hapësirat buxhetore nuk janë aq të gjëra, të ketë ndërhyrje për fasha të caktuara të popullsisë, sepse nuk është e mundur që një pensionist shqiptar që merr mesatarisht 160.000 lekë të vjetra, të ketë një faturë të energjisë elektrike në dimër prej 90-100.000 lekë të vjetra, sepse po, nuk ngelet asgjë. Kur hoqën fashat nga qeveria u tha që për kategoritë caktuara do të rimbursohet, për shembull pensionistët ju rimbursohet te pensioni që marrin. Te pensionistët, pensionistët marrin 5 deri 20.000 lekë të vjetra rimbursim. Kështu që në raport me konsumin real të energjisë elektrike, që është një konsum, me thënë të vërtetën, mjaft i ulët, pra shumë poshtë 300 kWh, në fakt është një rimbursim vërtet i vogël, për mos të në qesharak. Në thelb problematika është shumë e madhe, shumë e gjëra. Do doja të paralajmëroja një problematik tjetër, që për gjitha ato që janë aktivitetet prodhuese, rritja e çmimit të energjisë elektrike ul ndjeshëm fitimet dhe sipërmarrësi, së paku nuk do të rrisë rrogat për të punësuarit. Dhe nga krahu tjetër, mund të dhe t'i uli ato. Ndërkohë që do të kemi një situatë me dy presione, nga një krah, presioni i rritjes së çmimeve dhe i konsumit që kushton më shumë, nga krahu tjetër, rreziku që të ardhurat të ulen. Pra nuk ka kursim dhe ka sakrificë edhe për ato të ardhura që ti rrezikon të marrësh. Dhe kjo së paku për 70% të shqiptarëve që e ndjejnë drejt për drejt në xhepat e tyre një rritje të çmimeve të mallrave të konsumit ose të naftës. Dhe pas deklaratës së kryeministrit, pas alarmit që u dha se gjendemi përpara një krize energjetike të karburanteve të energjisë elektrike, ka patur shumë reagime nga qytetarët, duhet të thënë, sepse energjia elektrike dhe karburanti është një gjë që prek çdo ditë xhepin e tyre. Shumë prej tyre kanë zgjedhur që të dalin në një protest të pa organizuar nga askush, por të organizuar vetë në rrjetet sociale mes qytetarësh. Protesta është lajmëruar për ditën e mërkurë në orën 17 përpara kryeministrisë dhe njëri nga personat që kanë mbështetur thirrjen për protest nuk ka pasur në fakt një thirrje, por ka pasur le të themi angazhim individual të shumë qytetarëve për dalë për të protestuar. Është edhe Redon Meksi, avokati Redon Meksi, të cilin e kemi në një lidhje Skype. Mirëmëngjes zoti Meksi. Mirëmëngjes, mirë se na u bashkuat në këtë bisedë. Zoti Meksi, nuk e din nëse na dëgjoni? Unë dëgjoj. Po, na dëgjon. Cilat ishin arsyet që ju shtyn ju që të shkruani një postim në Facebook se ju personalisht do dilni të protestoni, pavarësisht se do dali apo jo njëri tjetër të protestoj ditën e mërkurë? Në radhë të parë, është thjesht një ndjenjë ime e brendshme për të dalin në këtë lloj çasti. Pasi çmimet në forma se si po rriten apo si do rriten, nëse do rriten gjithmonë, se mbasën mund mos rriten. Për konsumatorin flasim për fundore gjithmonë. Janë për arsye se si vetë kryeministri që nisi të lajmërim, nuk ju dëgjojmë. Dëgjohesh. Okej, okay. Një mënyrë arrogante, si që të mos shpret aji, letë dhe thënë, kemi këpallë një cilë kontare, përse vërtet është Shqipëri, pasi ne si fillim kemi të shmirë nga më të sejtët e Europës gjatë, tashmë, dhe thot që në fundit, jeni ju fundori që dhe patroni të s'kenë që të bëni, strëngoni dhe të paguani. Po flasim për rritjen e çmimeve në fillim të shportës ushqimore, do të thonë duke filluar nga buka, vaj, djathi, veza etj etj me radhë. Mos të bëj hipokritin, se unë nuk është se prekam realisht në ajo rritje çmimesh. Por kam përfituar si qytetar që të dalë të mbrojë dhe atë që ka pa mundësim për të jetuar në këtë lloj. Keni parë mbështetje edhe në rrjetet sociale, edhe për postimin tuaj, por edhe për këtë protest, në mënyrë që sa më shumë njerëz dalin të jenë aktiv për rritjen e këtyre çmimeve, pavarësisht deklaratave të vazhdueshme të kryeministrit që është edhe në vende të tjera të botës një krizë e tillë. Mbështetja ishte në fillim, pastaj patëm atë problemin që nuk punonte as Facebook, as WhatsApp, as Instagram,
Më thëmë për disa orë të tërën, që unë dëpre pak në fakt imagjës si përshkonë, pa e cënë kjo lejmërim. Me qëfar kam parë unë dherë në atë qasë që përnohet ka Facebook-un, përshetit që këtë gjahë madhe në thëmë të smarja. Shpesoj tjetë e tjilë në fakt, sepse kemi vërre që qeveria jonë, e vetëm e sot i tramë, për dhe më parë, 30 para protestës reale qytetare, jo ato të të nga partit politike, pa të që janë të pitur vetë qytetare, parë së pa i thyrë kush, si ka qenë e 2013 për ramë të kimike, dhe shpeson që qytetja të ullet dhe të vrasin mafja dhe të gjejë zgjidhje. Normalisht, vetë qeveria kam mësikim të sigur realisht e një krizë që tërkomtare, që të reagoj duke tërhyrë në budget, dhe të gjejmë në mënyrën se si më të ndihmojnë ata persona që janë realisht të bëjnë këtë gjë. Pra, ju me anë të kësaj proteste kërkoni që çmimet të mos rriten, apo që grupet që mund ta vuajnë më shumë këtë në një farë mënyrë të ndihmohen nga qeveria, nga shteti, që ta përballojnë sa më lehtë të mundur të paktën këtë periudhë që mund të ketë rritje çmimesh? Në anë të parë kërkojnë mos rriten, sepse është shumë e thjeshtë që qeveria me shpejtësinë që bën pak më çka kemi parë deri sot për pak nga kontrolli i lartë i shtetit, kemi parë që ka pasur një abuzim deri tek 8 miliardë euro. Do të thotë shkurtimisht, nëse qeveria fillon shkon pret ato shpenzimet e tepërta, ato luksoze që po. Ato tendera që do të fikis të çmimit real të tregut. Nëse thjesht pushon, mund ta them në mënyrë banale, pushon vjedhjen për sa kohë, ka mundësi që të çmimin me krizën që vjen nga jashtë, qoftë edhe ka një krizë të tillë brenda vendit tonë. Do të thotë të paguaj ato të çmimin nga kriza. Në qartë. Zoti Meksi, ju e keni vënë në dieni policinë e shtetit se do të merrni pjesë, do të dilni personalisht, do të protestoni. Të njëjtën gjë ka bërë edhe avokati Aderati Klapaj që ka vënë në dieni policinë e shtetit se ai personalisht do të dalë, do të protestojë, por thirrja juaj dhe zoti Klapaj është shpërndar nga shumë qytetar. A i trëmbeni një reagimi nga policia se mund të shpërndaj këtë protesti që ka ndodhur edhe me protestat tjera që janë bërë gjatë pandemisë, kujtoj këtu edhe protestën gjatë shëmbjes të teatrit kombëtar, sepse nuk lejohen grumbullimet gjatë kësaj periudhe? Normalisht, në fakt, nuk kanë drejtë të bëjë shpërndarjen, sepse kemi një ligj për tubimet, që në jebë të drejtën mua dhe për të qofë të talë të protestoj. Kemi një vendim gjukatës kështë të kuse para 5 muajsh që flet që nuk ka mundësi më të bëhet ndjekje penale për persona që marrin pjesë në protestë. Dhe nuk ka më protestë pa jashtëligjshme. Do të mjafton që unë të njoftoj policinë, rastin më të mirë, do të thënë që duhet ta njoftoj, nëse jam organizator do të thotë që ti po OJF parti etj. Që shtep, por edhe në rastin e sotshëm apo thjesht që bëhet njoftimin, që unë thjesht po njoftoj për ta bënë polici që të japim mundësi mua të protestoj. Kjo është dhe policisë që të më mirë mbaj protestën dhe të më japi drejtë që të shpre mendimin tim të shtetë të protestuar. A që drejtë që tuftë. Dhe nuk ka se si të dollë gjëtë. Pandemia në rrasin të kretë, ka se për një gjopë të cakuar që përët për organizatorit të protestave, të grumbullime, në fakt, së shpre të ati normativë, që duhet të organizohet me dikur, dhe i që organizohet mund të vite dhe në 5 milion lekë të reja. Por në këto qasë nuk kemi asë një organizohet, nuk kemi asë një grupë organizohet, nuk kemi asë partia, asë një OJF, asë një shoqat që mund të bëjë këtë organizim, nuk ka se çfarë të ndërhyj policia për të takuar. E qartë, zoti Meksi. Me pak vështërsi arritëm t'ju dëgjonim, por thelbin e morëm, ne ju falenderojmë, urojmë që të ketë mbështetje kjo protest, të paktën për të mos ndikuar shumë çmimet edhe në xhepin e shqiptarëve. Faleminderit. Përsa gjithashtu. Ne vazhdojmë të kemi në studio zotin Spaho, patëm një sugjerim kështu thënë nga një qytetar, aktivist, që shprehet që në qofë se do të reduktoheshin ato shpenzimet e luksit, ndoshta do të kishte mundësi që të mos rriten çmimet. Bëhet do të një lidhje e tillë nga një ekspert ekonomia? Bëhet sepse ne kemi edhe vitin e kaluar, dhe vit pas viti kemi patur një rritje të numërit të kontratave të partneritetit publik-privat, ose të atyre që quen koncesione. Ndërkohë që nuk ka pasur asnjë studim për asnjërin nga ata, mbi ku janë, në sensin çfarë po japin vendit,
çfarë elementi shtes në raport me shpenzimet që do të bënte shteti në vend të tyre. Pra, në cila është vlerështuar si atë që ato për japin ekonomisë shqiptare ose shëndetit të shqiptarëve. Dhe si pasoj, pra, një rimendim, një rishikimi tyre do të ishte i nevojshëm dhe i domosdoshëm. Në krau tjetër, jemi dhe një situatë në cilën, si temi, kur del nga një krizë, të ardhurat rriten, sepse njerëzit rifillojnë të punojnë, dhe ka një lloj hapësire buxhetore, si që thash pak më parë, për të zvogëluar impaktin negativ të çmimeve, që në rastin ton dihen shumë rëndë. Pse? Sepse një familje shqiptare, për 20-49% të ardhurave të veta, i ka shpenzime për ushqim. Ndërkohë që një familje në rajon, këto shpenzime nuk te kalojnë 30%. Për vendet e bashkimit evropian mesatarisht, shpenzimi është 12-13% për ushqim. Pra të ardhurat e tyre janë aq të larta sa nuk është problem mbijetesa, ndërkohë që në Shqipëri është problem edhe mbijetesa. Dhe gjë që do të thotë që në një rritje e çmimeve, qoftë përse përket grurit, qoftë përse përket energjisë elektrike, qoftë përse përket karburanteve, impakton drejt për drejt, jo vetëm në zvogëlimin atyre pak kursimeve që kanë familjet shqiptare, por edhe në shtrenjtimin e rënd dhe në rritjen e përqindjes së të ardhurave tyre që janë të dedikuar thjesht për ushqim, dhe kjo gjë impakton negativisht në gjitha sektorët e tjerë, sepse nëse ti rrit shpenzimin për ushqim, jo se rrit shpenzimin, por rritet çmimet, ngelen shumë pak për veshjet, ngelet më pak për turizëm, ngelet më pak për arsim, ngelet më pak për gjitha pjesët e tjera të jetës, dhe të gjitha bizneset që merren me fushat e tjera rrezikojnë që të kenë një ulje të konsumit, domethënës, dhe si pasojë një rritje të papunësisë. Pra, ekonomia janë halka të ndërlidhura dhe kur ti je një impuls pozitiv, jep një impuls pozitiv, ky impuls pozitiv transmetohet në gjithë ekonominë. Këtu zhdojnë një impuls negativ, pra që e rëndon a këtë krizë të përkohshme. Pse? Sepse dalje një kryeministri që paralajmëron kohë të vështira, në një moment kur nuk i ka të gjitha arsyet për të thënë që do të jenë kohë të vështira, e bën edhe më të vështirë situatën, sepse unë si qytetar i thjeshtë që ndjen nga shtëpia, çfarë bëj? Friksohem. Dhe edhe nëse kam 2 lekë për të shpenzuar, i ruaj ato nuk i shpenzoj. Nuk i shpenzoj dhe duke mos i shpenzuar, nuk blej, shteti nuk merr taksën në çfarë unë blej, dhe duke mos bler, ndërmarrjet nuk kanë pse të prodhojnë. Pra, krijohet një ngërç që fillon me nga një arsye psikologjike, por që bëhet një problem real. Bëhet problem real sepse unë pastaj nuk blej dhe i shty në kohë ato që janë vendimet e mia ekonomike, edhe për jo vetëm për produktet e vogla, por edhe për sa i përket blerjeve të mëdha. Dhe kjo gjë shkakton probleme reale. Prandaj unë besoj se po të ndiqni ndërkombëtarisht gjitha deklaratat janë ose kërkojnë të jenë optimiste, kërkojnë të japin besim të publiku. Por kanë qenë edhe shoqëruara me masa. Kemi parë në Spanjë për shembull apo në vende të tjera që kryeministri përveç se ka dalë dhe ka thënë që është situatë e vështirë, ka lajmëruar edhe disa masa që qeveria ka marrë. Ka njoftuar edhe masën e rritjes së çmimeve, se ne kemi një deklaratë që thotë do jetë krizë e madhe, por nuk e dimë sa do të rritet, si mund të bëhet kjo të paktën në terma konkret. Problemi i kësaj deklarate është që jo vetëm paralajmëron rritjet e çmimeve në mënyrë indirekte, sepse në fakt ky është një shtrim i rrugës për rritjen e çmimeve. Por gjëja që është më e rëndë është që nuk paralajmëron asnjë masë zbutëse. Pra, nuk thotë që qeveria do të jetë në krah të njerëzve që janë më në nevojë, nuk thotë që qeveria do të jetë në krah të bizneseve prodhuese, dhe nuk jep atë, le të themi kështu, për krajen e qeverisë për momentet e vështira në favor të qytetarit. Ndërkohë që hapësirat ekonomike ekzistojnë. Dhe problematika këtu është kush janë përfituesit, sepse ne shikojmë që 90% të shqiptarëve janë humbës në këtë situatë, sepse janë konsumator. Përfitues ka dhe janë pak persona, por janë ato persona që importojnë lëndët e para, mallrat e caktuara, për cilat po flasim, pra duke filluar nga
nafta, tek gruri, tek lëndët e tjera të para. Dhe kam frikë se ata ka një përfitim të drejt për drejt nga rritje të çmimeve. Dhe naturisht, ky mesazh, besoj se nuk them që, nuk dua të them që kemi një situatë ku qeveria është e kapur nga pak persona, por duhet të them që është një situatë ku qeveria nuk është e shqetësuar pse ka pak përfitues dhe shumë njerëz që paguajnë në vend të përfitojnë. Dhe ose se paku nuk duket jetë as pak e shqetësuar. Do doja në fakt ju pyesja se pas këtij 3 apo 6 mujorit, sikurse e përmbledhët të kësaj krize, nëse është kaq, sa do të jetë ndikimi në ekonominë shqiptare, po na janë bërë bash tërmeti pandemia e kjo krizë që vjen më pas, kështu që sa e parashikoni? Vështirë ta parashikoj sepse vështirë ta parashikoj se sa do zgjasë saktësisht. Okay. Por në këtë situatë mund të themi kështu, shumë gjëra do varen jo nga Shqipëria në vetvete, përse përket çmimeve ndërkombëtare, por nga mbledhjet e OPEC, që është organizata e vendeve prodhuese, sidomos pjesa më e madhe e vendeve arabe, duke filluar nga Arabia Saudite, mbi vendimet që do marrë për prodhimin e naftës, nëse do rrisi kapacitetet e veta prodhuese apo jo. Normalisht, në situatat të tilla, ata vendosin të rrisin kapacitetet prodhuese, dhe kjo gjë automatikisht çon edhe përpara se sa të fillojë realisht produktiviteti një ulje të çmimeve ndërkombëtare nëpër bursa. Dhe këtu fillon problemi tjetër me Shqipërinë. A ulen çmimet këtu ku ulen në bursë? Saktë, ka nesër me ne ngritjes në bursë këtu nga çmimi. Ne kur rriti me një herë. Problemi fillon pikërisht e fakti që arrojnë t'i ulin çmimet, dhe ashtu si arrojnë t'i ulin privatet, arrojnë dhe inspektoretet shtetërore të kontrollojnë, dhe arrojnë institucionet e dura të vendosin gjoba. Pra, është një harresë e madhe, sidomos kur vjen puna për t'i ulur çmimet. Dhe kemi vonesa me javë të tëra. Ndërkohë që kur rriten çmimet në bursat ndërkombëtare, sidomos për sa i përket produkteve të caktuara, siç është gruri dhe nafta, që të cilët mundet të stokohen, pra mbajnë nëpër magazina ose në tankera, dhe normalisht Shqipëria, së paku për naftën, ka aftësi ruajtje për 2 muaj, pra ne kemi 2 muaj, le të themi kështu, autonomi. Nëse do të mbilleshin kufit. Dhe të rritjen pas 2 muajsh. Sakt. Ndërkohë që pra kjo rritje e çmimit, në fakt, është një rritje aktualisht e pa justifikuar. Sepse, është abuzive. Absolutisht po. Sepse në këtë aspekt, pikërisht, nuk ka arsye pse brenda ditës të rritet çmimi kur rritet në bursën ndërkombëtare, sepse produktin që kompanitë kanë bler, e kanë bler muaj përpara. Pra, thjesht po rritet marzhi fitimit. Ndërkohë që, jo rastësisht, justifikimi i parë i kompanive është kur ulen çmimet, por ne kemi bler për para dhe naturisht e kemi bler me çmim më të lartë, kështu që nuk mund të ta ulim më një herë. Ju falenderojmë për të gjitha sqarimet për situatën ku jemi, urojmë që ta kalojmë sa më lehtë. Vetëm se nuk mund të ripaj për këtë pyetje. A duhet të kontrollojë dikush këto stoqet e naftës që mbajnë? Kush e kontrollon? A kemi në një mekanizëm që e kontrollon stokun e naftës? Kemi mekanizme të ndryshëm, kemi drejtorira që janë në restaurime sipër, kemi inspektoriate, siç është inspektorati peshmatjeve, autoriteti konkurrencës dhe një 5-6 institucionet të tjera, por nuk po t'i citoj sepse ndryshojnë vazhdimisht emër. Çështja është që duhet të ndryshoj pak mentaliteti, mos të marrim njerëzit për t'u dhënë rrog, por të marrim njerëzit për të bërë punë. Kur të kalojmë nga faza e të gjeturit një rrog, por në fazën e të gjeturit një punë për të bërë punë, ndoshta do të kemi dhe rezultate. Faleminderit shumë. Faleminderit që ishit në studio.